Να καταλνούσια εμμυρέω φαμάναμαν. Να καταλνούσια εμμυρέω φαμάναμαν. Παρχάι οτσιτ καμ κίτσπιε αφαφαμάν. Παρχάι οτσιτ καμ κίτσπιε αφαφαμάν. Ότι βέσπερ μπαϊράμουμ σε οιβιερ. Po vesh për bajram se Ramazan të të më tur pa hongër buk, vetën s'për shëpët që ty. Hajde që ti po e një herë, po shpirtin e nëndë, apo ma pletëzaj dëshirë. Unë e peshku arë që jam? Pa që në peshkatore që jam, për kur gjithë ma pletëzaj dëshirë. Ule që atë, për që ma e dëshirë, po shpirtin e nëndë, s'kur gjithë Për që ma rënë një onë adjallë, hajde për që ma rënë, me jam arë nusën, ta një nusë jam ja pletëzu në nëndë një dëshirë. Qumë, dheshi, dimije, e lek, e kur vina të dy qurat, t'jav ku pëm zamrën. Une që sot u ushtru fitness me po trupin me shtin dimija, qka, njët se kam. Për që si njusës dhe që si rejash, isha martu një qinë herë, qka? Për me fshi televizore, për me flajta, e? Për që si vjerë edho një qinë herë isha bu, dhe që me nejta? Ja guhen, që e? Ja guhen. Ja guhen, që? Që si... Dhe më shafirë! Por e jam në mira! O të ho zamen! O me që në të këmë që për të kalëzëj drejt! O, për zëtë im ka po mu e ty e ka qive të ho zamen! O, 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 Për hajrë, apë dënë hajrë paqë? Për hajrë. Për hajrë, hajde. Hajrë paqë. Në të ti për hajrë, unë të më hajrë paqë? Për hajrë, bajrome, e Sofie, që që si ka gjithë mirë. Falim diri që mërë. Unë nani si në shpetone. Ja, pasha zë t'i ulli, për kesh vitam i jemë si shëdha. A më në mërë dvesh. Me fatë bajrome. Edhe ti të këtë, për hajrë, angës me që nësh. Që dërima? E va diti që Ja, Safije, më snangoc. Bajram është diska herë. Ja, më se batë leoshe. Pasha, zoti, diska bajram është, bajram është. Këm të hoka të lida të mida, këna pina të shkyrë. Këtë kësh kje? Hoka lida mida. Ti merë bajram, i kem pak. Shur, shur, se diska papim, se bajram është. Ani, qështu. Ani, qëshini? Mirë, bre. Qëshin zoni bajrami? Valoj, mu më kanë zonë heret, për i kreva Melqina heret, edhe në zoni edhe ma vën. A një dhe të që ndonë ty, për veqero? A ka ndonë nga i sa? E ka ndonë për të vetë. Një dhe të që ndonë i bajromi? Në ka kërë shpines tybe, se tybe nuk e dita... Sko ke kon keq? Oj, ta zhuj. Katastrofë, valoj, të zëfi me threjtë se rrimë spatu, në rrimë adhe bahromi, më rakë mishti durët, Shisha, mi kishtin tërte, qy që ma boni. Qy që ma mirë, mirë. Ma rëndësi. Vetë, po me rëndësi me shti dorë diku në festë. Për dhe për për e marak, me shtin qëllë. E i motra, më ngu një të shkëri pak të mjeku se Ramazoni i paskalon me të mjeta. Për spënë e ndin ditën e tretën. A ju a? A një dhe kusë këni more në kërështë. E një zë, a i punë që... Je pre më së bate leosh, më së bate leosh. A detë është, a detë që shë. Që unë jafë që le tjeve qafë që atë tani që? Që po pisi lajka... A po pëti pish... Që është e? Që rëmërë si me sme pas pare, fukare, që le festoni në gjithë. Që dhe, pe që me po, që është të rejat për kajtë. Që të ashtone? A është e sëdit. Ka dalë mërë, ka... O ti... Qaki mëj? Që është me qaki qërë ku ma derdhin festan? Festanin që ku më le 30 eurë! Kje? Ka bu këshirë me si qurë? E betë, me se batë modhe për se e leo... Që mardhën e këtu më më lakë më batë shodhë? Hajtë, qa me se batë modhe, me se batë modhe, me stanin se... Ja për batë modhe, vallohi... Edhe në Gjermani me ndodhe që të sanë i beti për nusja jote mi ka djetë, që që kilat me unëzjet, e sanë i këtë në bërë nusë, sa me kishe pëtu e të shka morë e dytë për torë, a i këtë të rejë, hitë për rime të të të
Bjerka. Me pjefin e në, kem as pari në kështë katunat, kja është një studijan kja. Kja nuk mirët me kësi pashtë të bokar, veç hatër janë, për t'kallë të i drejtë. Qa për studijan kja? I kështudijan për dalalokin, që kam e studiu, në sëqyës me ta derë sëkin, fëstan, 13 herën që kom di. A ke më falë, ajte t'ja bit. Por në? Më falë. Që kam falë? Më falë që ta derë dha. A ke dhonë rëmboken? E kom dhonë. Ti dardone se ti ka njëherë për një me, qërë ta filio e shkejt. Së falë ndjeri shumë që kërkove falje pa t'falje. Qështu është kultura? Qështu nuk u pobre nomi, pa ki qef mi dhonë zërë, ki qef me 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 me. O valoj, javi qka ka që këse ki mire ma këna që li e shken se bashanize ta kësha kallë këtuhen, ha? Ma dirë se o kënë? E bete. E për bajra, a këne qitë na jam elcin për bajra, ma këne bajra, ma ju. A për dëne melcin me ju përve? Oj, në jam dhëtë të kushtire. Ja, më së bëtë litë. Ti kushtire. Ha, që që kanë kush është? Haj, këtë të shtire dikush? Pa dhe këna qitë ma shumë të luma, se pi hadi oli fër të luma. Pa të lume këna qitë, rava një të smishte. Që dur sërë e lija. Mirë ka dojnë. Oj, në më vje daja rusht me burra, me bu bajram. E lo gusta çfarë çfarë çyçi ata pa me lesa pa ngatina s'i dalë tur. A muj me don ai ka ma trupin mos na shkoj. Ne po ne çknesh. Jo mes tëm dash tash hyn bëj bim tash hyn çina kokni. Ka me me don. Çknesh çknesh sa tani. Ai shtyja. Po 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 ardha. A mua ti tani më thënë ti shumë shërbim ai mirë po shumë tëm. Sa fi mos dil çto se ai flek të lakt. Ai sa. Sa ti pas ka kokë nga drejçi. Sa ti ti morr. Ti tani mirë me me. Hajde tani mirë kalesh mirë. Ku jem pura? Oj nane kur kush sosh veç i rajta. E njusja jam, është me dhe bone, krecion e të hozame. Mirja, a njëve, edhe mirë që a djerë më dhejmë soku, se fiston një sonë e 13 euro. Që u shkojna, hajte, e të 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 të